Çmimi I rallës që mbyll dhe bllokun e parë të çmimeve vijon me arsimtarin më të mirë të vitit. Ndjekim nominimet. Algeta Kraja Banushi, Ferit Borshi, Jetmir Jahaj, Diana Kurtabegu. Për të dhënë këtë çmim, ftoj në skenë drejtoreshën e shkollës nëntëvjeçare Ndremjeta, zonjën Nevila Zhavjaku. Mirëmbrëma. Unë kam kënaqësi të prezantoj një kolegë të emin që e kam njohur vite para se më shkoj në drejtore në shkollën Ndremjeta si një sportist mjeshtër. Kam 8 vite që punoj me të dhe është vazhdan me kënë mjeshtër, mjeshtër sportit, mjeshtër mësues, por edhe shumë I zotë edhe në ekipin me skuadrat e veta dhe të fitues kuda ka kënaqësi të jap çmimin Ferit Borshit sot për pa mundësit ardhës ti po ftoj vajzën Nejdën sepse Ferit është në fakt I smurë. Pa mundësi për arsysh në të sorë të marrjes pjesë babit, jam unë këtu para josh. Ju shprej falenderimet më të mëdha, mirënjohës e agjencisë që bani të mujtën që babi me pas këtë titull, një koleksionin e tij të madh. Falenderime veçantë shkon për të katër profesora që ishin ngarë, gjithashtu shkon ky për gjithë shkodrën që I dha aq shumë edhe mori aq shumë prej saj. Faleminderit.